Atëherë të dashur shikuesi, më rikthyer në këtë pjesë të dytë, pak me vrap, sepse nuk del koha gjithmonë për çdo gjë. Kështu që Joni, kërkojmë ndjes për performancën tënde të ndërprerë. Jemi në studion e emisionit Pastel në këtë pjesë të dytë me drejtorin e Institutit të Trashëgimisë Shpirtërore Kulturore Shqiptare këtu në Shkup, zotri Skender Asani. Përshëndetje zotri Asani dhe mirë se vini në studion e emisionit Pastel. Përshëndetje dhe falënderoj për ftesën. Atëherë, zotri Asani, ajo çfarë ne realisht do të flasim sot ka të bëjë me delegacionin e Institutit të Trashëgimisë Shpirtërore Kulturore Shqiptare në Shkup. Delegacioni cili shkojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mund na thoni më saktësisht për çfarë lloj delegacioni bëhet fjalë? Çfarë lloj udhëtimi? Instituti Trashëgimisë Shpirtërore Kulturore Shqiptare në Shkup tradicionalisht vetëm pe zhvillon edicionin e 4 të prezentimit të trashëgimisë shpirtërore kulturore shqiptarëve jo vetëm në Maqedoni, por në mbar hapësirën botërore me mërgatën shqiptare, sidomos në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kemi qenë një delegacion miks nga instituti, por edhe një përfaqësues i drejtorisë migracionit, zotri Izmit Nura. Në këtë ekip ka qenë edhe profesor doktor Sefer Tahiri, profesor doktor Sevdail Demiri dhe profesor doktor Zeqeria Ibrahimi. Si shkuan bisedimet atje, në çfarë vendi ishin më saktësisht, në New Jersey? Ishim në New Jersey, në New York, St. Island, edhe disa vendbanime tjera, dhe ne kemi takuar shumë personalitete të ndryshme, dhe këtë na kanë mësuar pikrisht Ministri i Arsimit, gjithsesi Ministri zotri Jeton Shaqiri, dhe një mërgjimtar Ramiz Duka, të cilin publikisht edhe faleminderoj që na doli në ndihmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të realizuar këtë program. Dhe ne kishim një agent më parshëm të cilin e kemi sajuar që në vitin e kaluar duke përpiluar programin tonë, dhe ne kemi prezentuar programin e qartë në çdo vendbanim të shqiptarëve të New Yorkut me rrethin, me shtetet rrethin të New Yorkut, dhe atje gjindet një mërgatë e jashtëzakonshme e shqiptarëve të Maqedonisë. Atje gjindet një divër më e madhe se kjo këtu. Se kjo këtu që ka ngelur në Maqedoni. Se ka ngelur, atje janë strugantë. Unë do të filloj me takimin e parë që e kemi pas. Ajo çfarë dua të pyes, cili ishte qëllimi, cili ishte platforma që ju e prezantoni tek mërgjimtarët tanë atje? Po ne veçmo 4 edicione kemi zhvilluar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës javën kulturore shqiptare në Amerikë, dhe ne gjitha ato botimet të cilët gravitojnë në gjitha krahinat e mundshme të shqiptarve, dhe ne ja kemi destinuar çdo krahine se çka do të prezentojmë me veprat posaçme, në mënyrë ekskluzive para se të shkojmë atje, kanë dalë prej botimit dhe i kemi prezentuar këto botime, por edhe kemi prezantuar botime të ndryshme, për shembull për strugën kemi pas historinë e strugës, të personalitetet të cilët kanë kontribuar gjatë rilindjes kombëtare shqiptare, por edhe të dibranët kemi prezentuar po të njëjtën dhe kemi vazhduar në çdo qendër tjetër. Unë në mënyrë telegrafike desha ti po mund t'i thuash edhe ato, po desha vetëm pak ndërlidhem, është kjo një arsye për t'i mbajtur më afër trashëgimisë shpirtërore kulturore shqiptare mërgjimtarët, cilët janë jashtë. Qëllimi jon kryesor është që mërgjimtarët të dhanë gjithçka deri vitin 1999. Çka patën në dispozicion dhanë, mjetet materiale, jetën e dhanë, u kthyen në vendlindjen dhe e bën prerjen historike për popullin shqiptar, sidomos në çlirimin e Kosovës edhe në avancimin e shqiptarëve të Maqedonisë me luftën e vitit 1999 edhe të luftës së 2001-shit. Vendlindja i ka borx mërgjimtarëve. Asnjëherë nuk ka kriju plan dhe projekt se si mërgjimtarët të joshen të lidhen me vendlindjen. Unë mendoj se është periudha më kritike për mërgatën shqiptare, për shkak se ata gjenerata e parë, dytë, tretë dhe katërt, ata gjithmonë kanë qenë të lidhur me vendlinjen, por kemi tash gjeneratën e re që lindë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ata duhet joshen të lindën me vendlinjen e prindërve të tyre, dhe në pikrisht ne kemi iniciuar në procedurë qeveritare është më dhe po presim të zyrtarizohet departamenti i mërgatës, është institucioni parë
shqiptar në botë që konkretisht do të miret me mërgatën shqiptare, në aspekt duke studiuar dhe duke i lidh mërgatën shqiptare me vendlindjen e tyre dhe duke u krijuar parakushte që ata t'i dërgojnë fëmijët e tyre në vendlindje dhe ata të mishrohen me trashëgiminë kulturore, me historinë në të cilin ka kaluar populli shqiptar dhe kështu ne qëllimi kryesor është që interesi mërgatës dhe interesi vendlindjes të puçet dhe të lidhen dhe ne shumë shpejt do dalim me një projekt konkret për diasporën shqiptare. Ok, atër, shkojmë me pika që deshët i lezonit. Po, takimin e pare kemi pas me 27-or me shoqatën advetare Dibra në St. Island, të cilën e udhëhet Dashnor Miftari, dhe ku aty promovuam edhe një vepër të rëndësishëm të Said Najdenit, Hoxh Vokës, i cili ka dhënë kontribut të jashtëzakonshëm në periudhën e dytë të rilindjes kombëtare shqiptare dhe periudhën e dytë të rilindjes kombëtare. Po ashtu ishim në vizitë edhe në qendrën kulturore shqiptare amerikane në Riverdale të New Jersey, ku u takuam me shoqatën e Struganëve. Është një qendër e jashtëzakonshme me një godinë të jashtëzakonshme të cilën ajo po zhvillohet dhe ne kemi pas edhe më herët në atë takim u takuam me Astrid Zhagun, kryetarin e asaj shoqate, dhe vum kontakt edhe me mërgjimtarët aty që të lidhen sa më mirë me vendlindjen. Po ashtu kemi pas me 22 shtator në Vatër, ku është po them shoqata më e vjetër shqiptare në botë e mërkimtare Vatra, ku ka ngravituar Noli, Konica dhe shumë personalitet të tjera, dhe për institutin është privilegj që aty ti promovon librat. E promovuam veprën ekskluzive që për aty është shkupi vetë historia e Kosovës me bashkautorësi nga unë dhe Mehmet Prishtina dhe Albert Ramaj, ku nxjerrëm në pap një raport të Ministrit Punëve të Jashtme të Italisë, ku flet saksisht për historinë e shqiptarëve në Ballkan, dhe ai precizoi se pa shkupin nuk ka histori Kosova. Dhe jo rastisht e kemi titulluar shkupin vetë historia e Kosovës, që do ta promovojmë edhe shumë qendra të tjera botërore dhe vjen në një kohë kur zgjidhet çështja e Kosovës. Dhe është një argument historik për të plasuar botës se kush jemi dhe çka jemi. Dhe takimi i katërt? Pastaj kishim promovimin në më falni kështu se kam shumë gjëra. Ishim në xhamin ose qendrën kulturore islame shqiptare në St. Island. Është një qendër e jashtëzakonshme ku unë nuk kam hasë në qendra tjera, përveç që është shkollë amerikane, por është e obligueshme që aty të mësohet gjuha shqipe, që nuk e ke asku në aspektin shtetëror. Dhe aty prezentuam një vepër të cilën ekskluzivisht aty është promovuar, Xhami dhe Teqet në Shkup, dhe shumë shpejt në bashkëpunim edhe me muftininë e Shkupit, do të del edhe ma e kompletuar kjo vepër, e cila do të quhet Trashëgimia Muslimane në Shkup, kur dihet fort mirë se Shkupi në vazhdimësi ka qenë në synim për të eliminuar trashëgimia jonë kulturore. Për shembull, ilirët kanë qenë këtu, kur kanë arë romakët nuk e kanë shkatruar kulturën materiale ilire. Kur kanë arë pas tyre bizantinët, nuk e kanë shkatruar as kulturën ilire, as kulturën romake. Kur kanë arë Osmanlit, nuk e kanë shkatruar kulturat e mëhershme, por dallim vanë pas vitit 1912, tetorit të vitit 1912, kur vinë sërbët, dëshirojnë që të eliminojnë gjitha kulturat e mëhershme, duke përfshi edhe xhamit, sepse duke i eliminuar trashëgiminë shpirtërore të popullatës, aja ka dëshiruar që t'i largon, t'i azgjëson nga këto treba, dhe ne kemi dëshiruar që të ripërtrim këtë mbamendje historike për opinionin e gjërë, dhe kemi nxjerrë dokumentacione arkivore për prezencën e këtyre objekteve fetare në qytetin e Shkupit. Ok, atër, drejtor, me qenë se ne tashma... Unë e kam pa tjetër t'i përmendi edhe një dy elemente shumë shkurta, e kishim edhe në kishën Zoja e Shkodrës, ku prezentuam departamentin e trashëgimisë Gonxhe Bojagjiut në Nën Tereza, një shkupionë shqiptare dhe një në interes globale botërore. Pasta ishim edhe në Universitetin Seton Hall University në New Jersey, ku kemi lidh bashkëpunim për bashkët, ku do të prezentojmë gjithë veprimtarin ton bashkë në qendrat më të mëdha botërore. Dhe
takuam shoqatën e grave Marigona, e cila është një shoqatë që po luan rol të rëndësishëm në organizimin e jetës së gjinisë femërore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe përfunduam në ora 6 të ditës së djeshme në Kombet e Bashkuara në misionin shqiptar atje dhe ne ishim ekskluzivisht për këtë çështje sepse dihet se janë seancat vjeshtore të Kombeve të Bashkuara dhe ne ban një plan që vitin e ardhshëm me 9 maj kur është dita kundër fashizmit, institutit të prezenton veprën më tre, kode i shqiptarve për shpëtimin e hebrejve, dhe me 5 shtator do të prezentojmë dokumentet më treja për figurën e Nën Terezës. Nën Terezës. Atër, e kemi kaluar komplet kohën televizive, drejtor. Unë thjesht falemndroj shumë që ishe pjesë e emisionit Pastel, dhe për fund vetëm dësha të pyes sa kohë do mbaj deri në atë planin detal që përmendet për mërgatën shqiptare jashtë? Është në procedurë qeveritare, besoj që shumë shpejt do të miratohet në qeverinë e Republikës së Maqedonisë dhe është akti i parë në botë i shqiptarëve që vendlidhja po kujdeset dhe do të kujdeset për mërgatën shqiptare me plan dhe projekt të saktë. Unë të falenderoj shumë për të detaje kaq të rëndësishme këto informacione dhe uroj që në një moment të dytë kur të kaloj pjesën e ekzekutivit të vish këtu dhe të na sqarosh më detajisht se për çfarë lloj plani bëhet fjalë. Faleminderit shumë për interesimin. Faleminderit. Atëherë të dashur shikues, faleminderoj shumë edhe regjin që mbla minuta të për nga ajo çfarë ne bëm sot. Jonit faleminderit shumë edhe pse nuk lasht performosh tani për fund. Të dashur shikues, ju le takim ditën e nesër në orën 17:00. Mirëmbrëmje.